ndihma materiale, teknike dhe modernizuese e Shtetit Bashkuar të Amerikës, i ka dhënë dhe u jep ushtarakëve tanë më shumë fuqi, forcë dhe efektivitet në operacionet brenda edhe jashtë vendit. Në sajt të kësaj ndihme, ata janë më të trajnuar për të përmbushur me sukses pothuajse të gjithë spektrin e misioneve dhe detyrave. Kjo mbështetje e vazhdueshme, e fuqishme dhe thelbësore, ju ka dhënë veçanërisht trupave tanë të angazhuar jashtë vendit më shumë besim, siguri dhe dinjitet në kryerjen e detyrave tyre. Modernizimi i teknikës dhe pajisjeve, duke filluar me mjete komunikimi detare, aerore, mjetet blinduara dhe pajisje tjera luftarake, toksore, mjetet mbrojtjes kimike e tjera, ka qenë domethënës për forcat tona të armatosura. 29 mjetet e blinduara dhe armatimi luftarak, për të cilat jemi mbledhur sot në këtë event, sigurisht që nuk janë dhe nuk do të jenë të fundit. Kjo ndihmë dhe mbështetje për forcimin e muskujve ushtarak të dy prenjësive tona kryesore, si që janë batalioni i dytë dhe ai forcave speciale, është shumë më tepër se kontributi real dhe konkret për rritjen e kapaciteteve të tyre operacionale luftarake. Kapacitetet tona janë kapacitetet tuaja, janë kapacitetet e aleancës. Forcat e armatosura shqiptare do të jenë gjithmonë me ju, gjithmonë me aleancën, në mbrojtjen dhe sigurimin e vlerave tona të përbashkëta. We are here to celebrate the US contribution of 29 high mobility military wheeled vehicles, or Humvees, the famous Humvees, to donate them to the Albanian armed forces. These brand new vehicles will immediately improve the capabilities of the Albanian land forces at a critical time. This latest milestone is part of a priority project for the United States. Our plan is to assist in the transition of Albania's 2nd Infantry Battalion from a light infantry battle group to a motorized infantry battle group. Albania's commitment to prepare a motorized infantry battle group for NATO is significant. It reinforces the importance of NATO commitments, and it reminds us that Albania stands ready to operate in dangerous places alongside NATO allies. Once completed, this project will improve Albania's capability and its ability to conduct internal defense missions as well as to deploy in support of global operations. The United States remains grateful, and we're proud that Albania always answers the call of duty. You are always at our side, no matter how dangerous the mission, no matter how far from home. Thank you. This donation is also significant because we are in the final preparations for an historic event, Defender 21. Defender 21, as you know, is a multinational military exercise that will unfold in Albania beginning in May and continue through part of the summer. And Albania was chosen to host the significant aspect of this exercise because you are great allies. This will be the largest military exercise ever in Southeast Europe, and will certainly showcase Albania's geographic importance and interoperability as a NATO ally. We particularly look forward to seeing these vehicles take part in this premier training exercise. This is are the weapons we are take from the United States. And remember at the dinner with the Prime Minister, it can be interchanged, so they'll be fighting side by side with the same equipment. Not the armor, because the convent is in the NATO, same caliber, have the...